tani. Qeveria shqiptare sapo ka kaluar në parlament një miratimin e një procedure për të filluar një investim strategjik. Miratimi i procedurës do të thotë që është dhënë e drejta tre ministrive, që është Ministria e Ekonomisë, që është Ministria e Transporteve, që është Ministria e Energjisë, për të ulur të treja së bashku me ata që janë propozues të këtij projekti dhe të negociojnë kontratën. Tani kjo është pyetja e parë, që ne kemi një miratim procedurash dhe po fillohet të negociohet kontrata, e cila padyshim që kërkon shumë investim dhe nga ai që do ta realizojë portin, por kërkon edhe vëmendje shumë klart nga ana e ministrive që do marrin me këtë kontratë. Gjëja tjetër e rëndësishme është që ky është një port, është një nye transporti shumë e rëndësishme jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Ballkanin dhe nuk e heq mundësinë e rritjes së porteve të tjera që janë në territorin e Mesdheut. Edhe porti i Rijekës, edhe porti Gjorgja Taurës, edhe porti i Pireusit do përfitojnë nga ekzistenca e këtij porti në Shqipëri. Tjetra gjë e rëndësishme është që çfarë duam të bëjmë ne me portet tona në të ardhmen? Ne duam portet tona në të ardhmen që t'i kemi në funksion të asaj që po themi që do jetë driveri kryesor i ekonomisë së vendit, turizmi. Pra nëse ne portit të Durrësit mund t'i japim edhe një dimension turistik, do të ishte shumë e vlerë për ekonominë shqiptare që të kishte mundësi të ftonte edhe më tepër turist në vend, të kishin mundësi të ishin edhe turist edhe më të shpesh, të kishin mundësi të përdorin të tjera mjete komunikimi, siç janë avetat ose kroçerat. Prandaj unë besoj që në këto kushte besoj që është një vlerë e shtuar për ekonominë shqiptare, nëse kontrata vazhdon dhe negociohet me sukses.